është, domosdoshëm, zimi i gjithë institucioneve legjislatuese, edhe sidomos i drejtësisë, por edhe i policisë së shtetit, për të parandaluar këto ngjarje, pasi personat janë të identifikuar, problemet dihen, por shpesh neglizhohen, për arsye se korrupsioni është ai që zbut forcën ndëshkuese dhe në këtë drejtim veprat e dhunës duhet jenë të pamundësueshme, duhet jenë të patolerueshme, në mënyrë që secili të jetë i ndërgjegjshëm se ushtrimi i dhunës do të jetë me pasojat më të rënda për të dhe jo vetëm kaq, sa të janë pasojat ligjore, por edhe përdorimi i dhunës është një turp i madh dhe duhet konsideruar i tillë në gjithë shoqërinë tonë, në çdo komunitet ku ne jetojmë dhe unë besoj shumë se ne të gjithë së bashku do të bëjmë të mundur një jo vetëm një politikë të re në këtë drejtim, aktive, të përhershme dhe me rezultate konkrete, por njëkohësisht të gjithë së bashku të krijojmë një model të ri edhe për fëmijët që lindin dhe që rriten në këtë vend dhe unë besoj shumë tek angazhimi i juaj edhe tek propozimet tek idetë tuaja sot edhe në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Gjithmonë fjala juaj ka një vend të veçantë.